Leorta e kushtrimi të kuruar në çdo detaj për fejesën e Engjëllushës. Engjëllushe Salihu dje është fejuar me një fejis mjaft private, por që nuk i iku asnjë detaj medjave. Leorta ka postuar disa foto familjare, e ajo që ndjekësit kanë komentuar ishte portreti familjar i Leortës. Çifti simpatik, së bashku me fëmijët, ishin të kuruar deri në detajin e fundit. Ndonëse se cila paracitje e Leortës komentuhet pozitivisht nga audienca e gjirë që po e ndjekin në rrjetet sociale. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.